Trajneri kombëtar Sarihan ka zbuluar listën me 20 futbollistë që do të ndeshen ndaj Azerbajxhanit në miqësorën e 19 nëntorit. Tekniku kuqezi ndryshe nga çfarë tha në vizitën e fundit në Tiranë, ka bërë disa ndryshime në ekip. Ai ka lënë jashtë futbollistë si Hamdi Salihi, Edmond Kaplani, Jahmir Hyka apo Andi Lila. Nëse Hamdi Salihi është i dëmtuar shkak për mosthirrjen e Kaplanit e Hykës, është aktivizimi i pakët i tyre në skuadrat respektive, kalsrue e Mainz. Jashtë është edhe Andi Lila, që është përdorur shumë pak nga holandezi në takimet e para të grupit 1. Ndërkohë janë disa lojtarë të rinj që do të provohen në këtë ndeshje. Han ka thirrur Shkodranin Gilman Liga, që aktivizohet me Hacettepe në Turqi. Mes fushori majt ka qenë nga lojtarët më të spikatur shqiptar në këtë muaj të fundit. Është thirrur gjithashtu edhe Xhevahir Sukaj, që do të plotësojë treshen sulmuese me Berishën e Bogdanin. Sa i përket pjesës tjetër të ekipit, ajo është e njëjtë me futbollistët që kanë qenë edhe në takimet e para. Shqipëria do të luajë më 19 nëntor një miqësore ndaj Azerbajxhanit në Baku, një ndeshje që do të jetë test i fundit para takimit me Maltën në shkurtër.